Mirë, kryetar, nuk e di, diskurs të bisedime shumë të nevoj shumë e madhe në fakt në nivel qëndror për një president konsensual. Nuk ju kanë njoftuar, jo? Jo, na peja kem qitë një kandidat që është të po fushat, kështu të zjarë për mu po president, për tjerë nuk e di. Dhe ta mbështesni si pejon, kam përshtypje. Po e kam shtetin e degës ma të fort Lidhës Demokratike, e të shohim tash kush pe shpin të vetit. Në fakt edhe... Po ta parlamenti ka të sigur ta. Pash edhe juve ju kanë zyrtarizuar kundër kandidatin. Po. Edhe, a keni ndoj komen? Jo, për momentin jo i takon kreut të Lidhës Demokratike, preferve tjerë me bo zhidhe për vendin, dhe me pasë si dhe bo. Pse, po mendoni që mund të ketë diskutime në LDK për kandidatin? Jo, po për me... 2054 të akumbeti jo kryetar, po ne kemi foli për... Për pej, po thusha, jo, për pej. Po diskutush me për pej e në 2054, asë që mundet më se lëtema. Po, pas që ka kundër kandidat, në faktu, a këshin zjerë kundër kandidatet, ju nuk e di... Po, kanë fillu, ju dëshëroj sukses dhe shumë mirë që i kanë qitë me kohë, mundën me mësu pak më derit, kur vjen viti i zgjedhore dhe kur vjen gara atere, vilim ka me qenë diskutimit pak më të mirë. Mirë, ishte gnacije veçan që ju bata drejtë më drejtë, kryetar. Falem derit. Falem derit. E të njënë e të mori gacëm. Pa, gnacije veçan. Gjithë mund pati. Gazmen në vazherim, pak kryetari PS e gjithë mund i gacëm për bashkëpunuar me ne e tha që në nivelin qëndror për president kemi nxjerë një kandidat e lëdon të Tek Haradinaj si Bejnë.